Do të lutem shumë, do të... Okej. Do të lutesha, ulo, lere, të lutem, lere. Të lutem shumë, o, zotni, të lutem shumë. O, për qa është kjo, tash, se kuptoj. Të lutem shumë, nuk ti mund të duash, nga është qëfar të duash, do ulesh aty, se kjo punë bëhet me radhë, dhe nuk mund të ndërpresësh tjerët. Më vjen shumë keq. Do të respektoj pa tjetër, po do... Jo, nuk jam i detyruar të respektoj askënd që ju prish të tjerëve radhën e fjalës. Lutem. Të lutem shumë, ulu. Jo, me radhë, pa tjetër. Po me radhë. Pa radhë s'ka, ulu. Ashtë. Të falenderoj shumë, pa radhë nuk ka dhe me ndërprerje. Katër herë, ka dhe tjerë që po ngrinë dorën aty mbrapa, katër herë ndërpreve zotnin dhe kjo nuk shkon, më vjen shumë keq. Me zor, me mu, nuk fiton dot asnjëri. A, ashtu. Të falenderoj shumë. Tani, du të them disa gjëra, të falenderoj. Respekte, të falenderoj shumë, pa radhë, dhe me zor nuk ka. Të falenderoj. Edhe aq më keq nëse që kemi fis bashkë. Të falenderoj shumë. Respekte. Takohemi mbrapa. Mos më nëprit më mbledhjen tani, të lutem. Jemi në takim. Të përshëndes. Tani, gjithë mirat.